Akuza e rëndë e regjisorit, Guljelmi nuk vdiq nga një atak, por le të flasë çdo mjek në botë. Regjisori i njohur shqiptar me Vlan Shanaj, teksa u shpreh tronditur për lajmin e ndarjes nga jeta të aktorit Guljelmi Radoja, ka thënë se aktori nuk vdiq nga ataku kardiak, por nga pakujdesia, pasi nuk ju dha ndihmë e specializuar, edhe pse është një aset kombëtar. Është shumë lajm tronditës. Para disa ditësh thash se besoja se do të ndihmoje ky aktor i njohur, do t'i jepi ndihmë e specializuar. Është figurë kombëtare, është një aset kombëtar me vlera të jashtëzakonshme. Kush kujton Radojën e ka parasysh imazhin e njeriu të shkëlqyer. Ai nuk vdiq nga një atak kardiak, por nga pakujdesia. Le të flasë çdo mjek në botë, ka mbi një muaj që është në gjendje të rëndë. Si e lan Guljelmin për një muaj në këtë gjendje? Patjetër që duhet të tregojë një ndihmë specializuar më e madhe. Tani që na iku mund të flasin të gjithë, por e vërteta është se ka ikur një vlerë kombëtare, një njeri që nuk harrohet dot. Vepra e tij është madhore. Unë njihem shumë herët me të, që në vitin 1961 e mbaj mend sepse ishim në shkollat pranë, ai ishte i spikatur si djalosh ku këndonte. Ky njeri gazmor, i dhënë i shoqërisë, ky është imazhi im për Guljelmin. Ai ka lëvizur se ashtu i shkoi jeta, por nuk ka njeri që nuk e mban simbolin e tij, si të dashuruar me bicikletën, me sportin, njeri i pashembullt, i jashtëzakonshëm. Këtë vit jemi çoroditur ne, nuk po dim kë kemi parë e kë jo. Por kjo është një goditje një miki dytë që ikën nga kjo sëmundje të mërshme. A i vuajti me këtë sëmundje nuk e meritonte, djali e vajza i erdhë nga jashtë dhe e patën shpresë. Sikur u krijua një përshtypje që a i do t'ja hithte, por ja që s'pas ka qenë shkruar, u shpreh Shanaj. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.